Ne kemi pasur... Dega e Lëvizjes Socialiste për integrim në Njësinë 10 në kryeqytet është shkrirë për t'u bashkuar Partisë Socialiste. Kreybashkiaku Erion Veliaj, njëherësh drejtues politik i këtij qarku, u shpreh se mirëpret çdo kënd të anëtarësohet në Partinë Socialiste. E vlerësova shumë këtë bashkim, siç e thon më mirë vonë se kur, edhe pse jemi 20 ditë përpara fillimit të fushatës, por ajo që ju premtoj është që do jetë një derë hapur, një familje që nuk diskriminon, një mentalitet i cili nuk thot kush e ti e kush e mua, sepse ne të gjithë në një moment jetës sonë kemi bërë eksperimentet tona. Rëndësi ka që kuptuam që ajo që na bashkon është shumë e rëndësishme dhe më e madhe se ato gjërat që na ndajnë. Ai kujtoi se javët e fundit Partisë Socialiste në Tiranë janë bashkuar shumë figura të tjera. Ne kemi pasur në gjithë të fushat disa ribashkime të familjes sonë. E kemi bërë këtë me Elez Gjozën, Njësinë 2, e kemi bërë këtë me Gent Arapin, në Njësinë 11, e kemi bërë këtë në Zall-Herr, e kemi bërë këtë në Fark, e kemi bërë këtë në Vaqar. Disa familje e kemi bërë që janë kthyer. E kemi bërë me shumë miq edhe kolegë të komunitetit Çam. Ndërkohë Veliaj e prezentoi edhe Fatmir Xhafajn, i cili është i 23-ti në listën e Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës. Faleminderit.